I thoshin ca banorëve, ta ma mirë ta marrin krevatin me veten në shtëpi, se gjëja rrishin vetëm në krevat. E vërteta është që krevatin me veten në shtëpi, vetëm unë e Loredana që fitum sfidën e World Flexit. G-Bani sapo ka befasuar ndjekësit me një video të re ku tregon se premtimi brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania është bërë realitet, pas asaj sfide epike që fitoi me humor dhe karizëm, sponsorët kanë mbajtur fjalën. G-Bani tashmë ka marrë krevatin luksoz që i ishte premtuar live në spektakël. Në video, ai shfaqet entuziast teksa prezanton dhuratën, duke falënderuar publikisht sponsorët dhe produksionin. Ky veprim ka ndezur rrjetin. Fansat janë të lumtur që Big Brother nuk ka qenë vetëm lojë, por edhe premtime që mbahen deri në fund. A është ky thjesht fillimi i dhuratave për G-Banin? Apo hyn ai në një epokë të re VIP-i? Na ndiqni për më shumë surpriza nga banorët pas përfundimit të spektaklit.